Isha më e vogla ndërnjim 10 fëminje të nënësime, një djalë dhe 10 vajza. Pavarësisht se jam princesh, pjesë e familjes mbretërore dhe se që kur isha fëmi më është në vazhdimisht se jam e privilegjuar, në të vërtet nuk ka qënë kështu. Me të rritur ajsa isha në gjënje për të kuptuar jetën tonë, mësova se në të vërtet statusi im ishte tepër i ulët. Jetoja në një pallat luksoz, rrethuar nga dome pasuri dhe bukuri të jashtëzakonshme. E me gjitha të, këto stolisje mbretërore s'kishin fare rëndësi, pasi unë isha një fëmi që zdonte asgjë më tepër se sa dashurinë e dy prindërve të saj. Ndonë se nëna ime e dashur më adhuronte me gjithë zemër, i madh nuk i kushtonte rëndësi femrave, sidomos një vajze kokëfort dhe pa trëmbur siç isha, që prej momentit që nisa të artikuloj mendimet e mia. E dija që ai ishte në gjendje të falte dashurinë me bollëk, sepse ai nuk kursej kur vinte puna tek vëllai im, Aliu. Pavarësisht dëshirës si me të zjartë për të fituar dashurinë e Timeti, këto objektiv nuk e arrita dot kurrë. Me librat e princeshës, pas pak, në bibliotekë. Mirëmbrëma dashur miq dhe mirë se keni ardhur në bibliotekë. Do të flasim sonte për një libër tejet interesant ose më mirë të them për një subjekt tejet interesant sepse nuk bëhet fjalë për një libër por për katër të tillë, pra për një cikël prej katër librash të princeshës Sultana. Në fakt emri nuk është emri real, ajo ka një tjetër emër, por është një princeshë reale, është një histori reale ose janë shumë histori reale, madje trondicë do të thoja, sepse ka treguar vështirësit dhe problemet që kanë gratë në vëndin ku ajo jeton në Arabinë Saudite. Nuk jemi në fushë në letërsis, nuk ka trillim, por realiteti është i tillë sa që ja kalon çdo lloj trillimi. Unë për të folur për këtë libër ose për këtë katërshe librash, kam ftuar redaktorin e tyre, që vjen nga shtëpia botuese Ombra që ka botuar këta libra, zonjën Vasilika Tafa. Mirëmbrëma zonja Tafa dhe mirë se keni ardhur në bibliotekë. Faleminderit. Princesha, mund t'i themi, mund me këtë emër mund t'i përmbledhim të katër librat që janë botuar dhe sepse edhe pse gjithë secili kanë në titujt e tyre, po le të rrim tek princesha, tek protagonistja e librit që është rrëfyesja, por që është edhe jeta e saj, pra referohet aty. Kush është kjo princesh? Princesha është një princeshë reale që jeton në një nga familjet mbretërore të Arabisë Saudite, cila është një princesh me një dinjitet të shfaqur femror, ka arritur të kuptoj që për të dalë jashtë këtij realiteti që ekziston në një nga vendet më të pasura të botës, por me një problematik të renditur nga një nga vendet cilat ka një shtypje dhe një, të themi, një përçmim ndaj seksit femër, nga më të jashtëzakonshmet në botë, princesha është një grua që ka marrë kurajon të gjejë një zë të fuqishëm si gazetarja Jean Sasson dhe të bëjë prezent jo vetëm në Amerikë, por në gjithë botën, sepse librat e saj janë përkthyer në shumë vende të botës, problematikat nëpërmjet historisë personale, problematikat që ekzistojnë në një nga mbretëritë më të pasura të botës, si Arabia Saudite. Është një mbretëreshë reale që di të flasë, di të thotë jo vetëm historinë e saj, por dhe historinë e shumë femrave të cilat bëhen protagoniste të librave të princeshës. Një mbretëreshë reale, por që në fakt nuk identifikohet, sepse do të ishte e rrezikuar. Sigurisht, arsyen pse nuk e identifikon emrin dhe jo vetëm emrin e saj, por dhe emrin e fëmijëve, të bashortit, të motrave, është sepse do të ndodh për gjithë familjen e saj mbretërore një përçmim dhe kështu që ajo nuk ka në dorë vetëm fatin personal, sepse për fatin personal shpeshherë është riskuar edhe nga brenda familjes, për këtë që ka arritur të bëj, më thëmë për historinë e saj reale që ka mundur të nxjerrë në librin e parë, Princesha,
një histori reale dhe vërtet e jetës të saj dhe më pas ka vijuar me historinë e vajzave të princeshës Sultan, që janë vajzat reale të vetat, rrethin e princeshës Sultan, sepse ajo ka dashur të rrëfej se ku jeton, se kush janë motrat, vëllezrit e saj, kush janë miqt e saj, dhe do më thënë në qofë se vërtet do të ishin të gjithë këto emrat real, pa tjetër që një shoqëri që diskriminon në mënyrë të vazhdushme seksin femër, nuk do të pranonte që këto të ishin lartësinë të merrnin pjesë në familjen mbretërore, por pse jo, burrat e familjes të princeshës Sultan janë kandidatë për të drejtuar ndoshta këtë lloj mbretërie. Kështu që, më thënë, ky lloj diskriminimi nuk do të ishte vetëm për gratë e familjes, nuk ishte për vajzat, për vetë princeshën, po dhe për rrethin mashkullor. Burrat që kanë krijuar sadoleri të vogla, grave të tyre ose grave të rrethit. Kështu që ideja, më thënë, e princeshës për ta mbajtur sekret emrin e saj, besoj, është një mbrojtje që ajo nuk do t'i bëj vetëm vetë. Në fakt, është mbajtur, është ruajtur sekreti, sepse tingëllon pak e habitsh me një libër që gjendet në gjithë librarit e Evropës dhe Amerikës, nuk dihet pra eksistenca e ti në Arabi. Unë do të tregoja diçka interesante për teleshikuesin, pa tjetër që në rrethin e saj të ngushtë, që flitet vetëm për familjen e saj, nuk është ruajtur dot. Aliu, vllai i princeshës, në një nga udhëtimet e shumta që bën nëpër Europë, sepse janë në një nga familjet më të pasura të kësaj mbretërie, dhe në një nga bizneset imponuese që ka në Gjermani, lexon për një princeshë Saudite, e cila rrëfente jetën e saj, dhe bëhet fjalë për librin e parë. Duke pasur shumë atjerë zakonshme në dispozicion, sepse rrje përsëris është nga familjet më të pasura të mbretërisë, Aliu arrin që librin e parë të princeshës ta përkthej në arabisht, nga gjermanishtja në arabisht, vetëm për 2 javë. Dhe aty a i gjen veten, gjen historinë e motrës të saj, do me thënë të princeshës, gjen historinë e gjithë familjes, tronditet, e merë librin, lë përgjysëm misionin e biznesmenit, dhe kthehet në Arabin Saudite. Në këthimin e ti provokon, të themim, provokon, ose organizon një takim, te për të ngusht me babaj, jo me bashortet e tjera, sepse babaj princeshës ka 4 gra, dhe më thënë, është i martuar 4 erë, me vetëm babajin, të gjitha motrat, pa bashortët, pra familje ngusht, vetëm 10 motrat dhe vetë Aliu, sepse princesha është, më thënë, është motra e fundit e një familje prej 10 vajzash dhe një djalë. Dhe i vetëmi nga meshkujt apo nga partnerët e motrave që a i fton është Kerimi, që vërtet dhe është buri i princeshës Sultan. Dhe në këtë bashkëbisedim familjar, a i bën prezent librin. Sigurisht, më thënë ishte një tronditje madhe për gjithë familjen. Të gjithë filluan të kuptonin se që kishtë ndodhur. Filluan të mendonin të gjitha motrat, filluan të mendonin që tashmë kishtë ardhë fundi tyre, që do të largoheshin nga kjo mbretëri të përçmuara, do të liheshin nga bashortë të tyre, dhe në mëndjet e se cila nga motrave të princeshës, ju dilnin familjet, fëmijët, bashortët, ju dilte përdhunimi publik që do t'i bëhe i kësaj familje. E vetëmja që midis dhimbjes që ndjente për qëfar kishtë e bërë familjes të sajtë madhe, por dhe familjes të vogël, sepse Kerimi ishte, më thënë, bashorti, por ndërko ishte dhe njeriu që kishte predispozitën i pari për ta lënë princeshën Sultan, për ta ndarë si grua me ti. Ishte një surprizë edhe për Kerimin kjo gjë, dhe ai nuk ishte. As Kerimi nuk e dinte këtë fakt, princesha arin me një vullnet të hekurt, arin t'ja dalë, dhe edini se, do më thëmë, se me qëfar mënyre ja del, i thot po, atërë më bëni prezent, mua i thot së të shoqit mund të më largosh nga jetat tënde, babajt i tregon që kur më ka që një dashur me princeshën, dhe pa tjetër nuk do të ndjej ndonjë gjëtë madhe, mund dhe të më varosën, i thot, si që varosën shumë vajza, edhe të vogla, dhe të mitura në Arabinë Saudite, por ju do të vinin basmeje, dhe të gjithi të themi, a i më delikati në mardhënje me princeshën vllai, Aliu,
e kupton që kjo ishte diçka që do të binte, do të rëndonte edhe mbi Aliun, mbi familjen e tij, mbi fëmijët e tij, sepse dhe Aliu është dhe për të ruajtur familjen e vet, vendos të ruaj sekretin. Vendos të ruaj sekretin. Ky është një sekret që është ruajtur vetëm në familjen e ngushtë. Ndërkohë librat janë vazhduar të botohen. Por princesha nga kjo gjë, themi, mori shkas për të forcuar dhe për të forcuar bashkëpunimin me shkrimtaren tepër të njohur dhe gazetaren amerikane Jean Sasso. Të qëndrojmë pak tek momenti i fillimit. Çfarë kushtesh u krijuan, si në ç'më mënyrë? Ishte viti 1992 kur ka dalë libri i parë. Pse e mori këtë vendim princesha? Pse pikërisht me këtë gazetare? Gazetarja Jean Sasso ka udhëtuar, kishte 9 vjet që jetonte në Arabinë Saudite, duke qenë në një nga organizatat bamirësisë, të themi në ndihmën shëndetësore që i jepet këtyre vendeve, duke qenë se këto janë vende si Arabia Saudite që nuk përgatisin ose përgatiten rrall mjeke apo njerëz gra, të cilat ndihmojnë po gjinin femërore. Dhe në... Sepse një grua është e detyruar të vizitohet tek një grua. Sigurisht. Dhe duke qenë se shpesh organizatat bamirëse ose organizatat të cilat sjellin mundohen të sjellin element pozitiv dhe të drejtat të njerëzit, të cilat Kombet e Bashkuara kanë si detyrim të sjellin tek këto vende që nuk ju mungon pasuria, por ju mungojnë këto të drejta. Ishte një nga aktivistet e shquara. Dhe në një, të themi, në një fest që kishte organizuar ambasada italiane në Arabinë Saudite, dy gra, të dyja shumë të bukura, sigurisht fytyrën e princeshës Sultan nuk e kam parë asnjëherë në fotografi, me gjithë se të falet e sa i kam marë, disa erë, por nga përshkrimet që më bën shkrimtarja, ajo është një grua tepër e bukur, shumë ekspresive dhe patër një komunikim me sy. Ajo kuptoi që kjo gazetare, pasi u prezantua, kjo ishte një gazetare amerikane që kishte ardhur jo vetëm të ndihmonte, po të ndihmonte në të gjitha mënyrat, duke bërë prezent, duke dhënë mendime, duke pasur ndikim të drejtë për drejtë, jo vetëm në vendin ku ajo bashkëpunonte në ato momente, që ishte Arabia Saudite, po duke përcuar problematikat e këtij vendi me gratë edhe në organizata qendrore në Amerikë. Kështu që, duke qenë se ato u afeksionuan me njëra tjetrën në këtë fest, arritën të ishin mikesha, ne nuk folëm sot, nuk folëm shumë me njëra tjetrën, por u kuptuam që duhet të takoheshim, dhe sigurisht janë takuar në fshehtësi të plotë. Princesha Sultan arriti t'i besoj ditarin e saj, sepse ajo kishte një ditar të për sekret të mbajtur shumë vite për para. Pra libri parë është bazuar mbi ditarin e princeshës. Dhe fillon besoj që nga fëmiria. Sigurisht. A mund të qëndrojmë pak të ky moment duke po ju kërkoj që të zbuloni diçka nga libri, diçka nga historia e fëmirisë kësaj princeshe. Përfytyrohet që është një situatë ideale, fëmijë të vegjël që kanë një jetë të lumtur, që jetojnë midis diamanteve, në fakt ka probleme. Princesha, kur arrin të rëfej, madje ndonjëherë ky është një libër që jo vetëm të emocionon Arta, por ka element të tillë që në moment libri është shkruar në vetë të parë. Dhe princesha në çdo libër, do të qëndroj tek fillimi, por në çdo libër ajo ka nga një hyrje, kur ajo rrëfen në vetë të parë, por është e saja. Kurse libri në shtjellimin e mëpasëm është i Jean Sassonit, por që edhe Jean Sasso rrëfen në vetë të parë. Pra ndonjëherë të duket se të dyja janë një në këtë histori. Pra shkrimtarja është një mirëkuptim, këtë do thënë që është një mirëkuptim. Është një mirëkuptim midis të dyjave. Dhe duke qëndruar tek elementet e fëmijërisë, është aq prekse sa asnjëherë nuk mund ta mendosh se si një princeshë e rritur në një nga mbretërit kaq të pasura të botës, mes diamantësh dhe në pallate mbretërore, gati të paimagjinueshme për një pjesë shumë të rëndësishme edhe të botës së zhvilluar, arrin të kuptoj që e vogël, që 4 vjeç,
që ajo nuk ishte një vajzë e privilegjuar, megjithse kishte shfaqur element të një krenarie të dukshme. Ndoshta për këtë ajo nuk ishte e privilegjuar. Po, ajo aty fillon të kuptoj që ajo nuk ishte asgjë, domethënë nuk ishte e dashur nga babai, sepse ka ndodhur një detaj, në kur isha 4 vjeç tregon princesha, unë nuk e kuptoja se çfarë po bëja, thot, dhe nga nëna ime, që ishte një grua shumë e bukur dhe delikate, marrë një shpull për erë të parë në jetë, 4 vjeçe, një nën, ka që e mirë, ka që e dashur, kështë e rritur edhe 10 fëmijë të tjerë, thot, të më godiste, pare kishte pasur të drejtë, sepse princesha kishte arritur të në një falje që jati kishte bërë në rritet fetare, ajo kishte dashur të imitonte faljen e babait të saj dhe papritur thot faqja ime e vogël u skuq nga dora e nënës. Aty kuptova që unë isha në një tunel të errët ku e gjithë bukuria dhe mbretëria që shpesher duke si kur janë për ne, nuk ishte asgjë për mua. Unë nuk isha atë që doja, thot, dashurin e prind e babai tim, dhe kur unë u ktheva dhe pash në këtë moment, babai, pasi pa që nëna më goditi, përqafoi vllain tim Aliun. Edhe Aliu kishte bërë të njëjtën veprim, por nuk e morën shkuar. Dhe në fakt, midis Aliut dhe princeshës, ka një kontradikt armisore, ata nuk kanë marrëdhënie të vëlla motër tipike që mund të nuk kanë qenë kur të dashur me njëri tjetrin, sepse edhe në moshë Aliu dhe princesha janë shumë afër në vite, dhe ajo ka kuptuar diferenca të mëdha midis trajtimit që i bëheshe nga babai, por edhe nga motrat më të mëdha, Aliut dhe princeshë sultan. Madje ndëshkoheshe qoftë edhe sepse do t'i kërkonte Aliut të kafshonte diçka që asaj shkonte mendja që ai po konsumonte në ato momente. Apo edhe në fëmirinë e tyre ka pasur rivalitete të natyrës të lojrave, nëse fitonte princesha një lojë, Aliu bëhej i keq dhe duhet patjetër të ndëshkohej princesha. Kështu që, por kjo gjë ka vijuar. Besoj që edhe në ditët e sotme, kur ne libri i fundit i princeshës, Princesha më shumë lot, flitet deri në vitin 2014, domethënë ngjarja zhvilloi deri në vitin 2014, asnjëherë princesha sultan nuk ka qenë dakord me veprimet e të vllait. Sepse ai nuk është asnjëherë personazhi i burrit që ajo don të jetë dhe që jep shpresë që situata e grave në Arabinë Saudite do të ndryshojë. E kundërta ndodh kjo, me të shoqin dhe me kjo vajzë midis kjo motër midis 10 motrave të tjera, është ndryshe nga të tjerat, është kryeneçe apo të gjitha ato janë ashtu, të gjitha rebelojnë? Jo, princesha është ndryshe. Është ndryshe dhe megjithatë arrin të thotë detaje të bukura nëpërmjet edhe në librin e parë, po dhe në librin Vajzat e Princeshës Sultan, në librin e saj të dytë. Kjo është për vajzat e veta, që janë krejt të ndryshme nga njëra tjetër. Dhe motrat e saj janë krejt të ndryshme, sigurisht. Ka një detaj ku mua më bën të mendoj që në rëfimin që ajo bën për jetën e ngushtë familjare, ajo nuk ka dhuron tipin e saj, por tipin e një motre më të madhe se vetja, që në librat e princeshës e ka është personazhi Sarës. Sara është një motër shumë delikate, gati artiste, ka pësuar një tragedit madhe, sepse jati arin të amartoj me një burë që shumë të vogël, që 14 vjeqe, me një burë që ishtë mëj madhë se jati. Dhe me një burë i cili ishte shumë i pasur, por pati një përdhunim të jash zakon shumë seksual, dhe arriti deri sa të kaloj në një gjëndje kome, duke e parë të bjerë në këtë gjëndje, a i vendos të kërkoj divorcin, sepse të kërkosh divorcin në Arabinë Saudite është një gjë shumë e vështirë. Vendos babai të kërkoj divorcin, pra i del në mbrojtje babai vajzës. I del për erë të parë, thot, kam parë, kam djerë nota pozitive. Atëhere, jeton të edhe nëna ime, unë isha shumë e vogël, thot, dhe rria pas fustanit të nënës dhe prisja gjdo qast
që Sara të hapte sytë dhe të zgjohej, thot, dhe më në fund Sara u zgjua dhe ajo kishte ndërmarr një veprim shumë të egër për jetën e saj. Nuk donte të kthehej më tek i njëjti burr, por donte të vdiste dhe kishte organizuar vetvrasjen në këtë moment. Nënën thot tek i lutej Timeti që të lutem bëje këtë divorc. Sigurisht në zhvillimet që ndodhin me këtë personazh, me personazhin e Sarës, ne kuptojmë që Sara arrin të gjejë një dashuri të vërtetë, që është vëllai i Kerimit dhe ato janë sërish motra të lidhura, por si admiruese të tipit dhe të mënyrës se si duhet të jetë një femër në delikatesën, në mënyrën e sjelljes, në komportimin edhe me meshkujt, por edhe me vllain që princesha Sultan nuk e ka, Sara është femra ideale për princeshën. Gjithsesi, rebelimi i princeshës është i domosdoshëm. Edhe në familjen e kusht, dua të qëndrojmë pak në një moment, në një detaj që ju e prekët, që ka të bëjë me divorcin. Një grua në Arabinë Saudite nuk ka të drejtë të kërkojë divorcin, por mundet që një burr i familjes së saj ose një kujdestar ta kërkojë dhe ta marrë. Divorcin një grua e ka shumë të vështirë ta kërkojë dhe në qoftë se kërkon divorcin, ka mundësi që edhe mund të përfundojë e vrarë në shkretë të tjerë, po jo vetëm nga burri, të cilin ajo rebelohet për të ndarë nga familja, por dhe nga familja e vet, arrin deri në pikën sa edhe babai, edhe vllai, por edhe njerëzit e afërt, po gati bëhet protagonist edhe nëna, dhe aty është dhimbja më e madhe, sepse dhe nëna e vajzës, e cila don të divorcohet nga burri, në këto raste nuk është dakord dhe bëhet pal me babain për ta vrarë të bijën. Dhe në këto raste një burr mund ta divorcojë gruan vetëm duke thënë tre herë të divorcohet. Po, është një moment, një histori që kam lexuar tek libri i katërt, po, që më ka bërë një pushim të jashtëzakonshme. Burri vendos ta divorcojë gruan e tij, sepse për të tretën herë ose për të katërtën ajo lind një vajzë. Po, pra kjo është vetëm arsye. Dhe kërkon ta vrasë të sapo lindurën, foshnjën, e cila shpëton për hir të një fiale që thotë xhaxhai. Ta varros madje në rërën e shpirtërisë. Kjo është një gjë e tmerrshme dhe pamundësia për të pasur kjo grua një mbështetje mbas kësaj. Në fakt, kur burri thot tre herë të divorcoj dhe e lë gruan e tij me të gjithë vajzat që ka, i përzë nga shtëpia, ajo nuk ka një mbështetje? Absolutisht. Nuk e mbështet? Nuk e mbështesin sepse ka diçka e cila besoj duhet të rrëfehet për arsye që të kuptojmë se pse ndodh kjo dhe pse janë të pambrojtura. Ende sot, gratë në Arabinë Saudite nuk regjistrohen. Të mos regjistrohet një njeri, do të thotë që askush nuk të mos mbaj përgjegjësi ligjore. Edhe nëse një burr vret një grua në Arabinë Saudite, dhe do t'a cekim edhe këto si rrëfim të shkurtër, edhe nëse një burr vret një grua në Arabinë Saudite, do më thënë, veprimi që a i bën, edhe nëse kapet në flagrancë, është do të bëj 4 deri në 8 muaj burgim, ose një rrahje me kamzhik për 30 ose 40 kamzhik. Pra jeta një grue vlen sa 30 ose 40 kamzhik, të cilat i vendos gjykata. Mendoni deri kuaj. Nëse kjo dhe kjo është relative, sepse as kjo mund mos. Por nëse një baba don të vras foshnjën e tij, e ka të gjithë të drejtën ta bëj këtë nëse ajo është vajzë. Dhe për t'i ardhur asaj historie vërtet të rënqethse, që princesha tregon për këtë grua, kjo grua i lutej të shoqit që t'i jepte edhe një shans. Për të bërë një fëmijë tjetër i cili mund të ishte djalë. Por ai nuk pranoi. Megjithatë u gjen një burr, që ishte xhaxhai i vajzave, i cili tha, okej, vajzën mos e varrosim, por largohe nga shtëpia me që nuk e don më, dhe kjo nën te jetë e sakrifikuar, madje ne jemi vetë femra dhe kupton, dhe çdo lexues apo teleshikues që na ndjek e kupton se çfarë dhimbje është sapo një nën lind e merr vajzën të vogël, nuk ka se me çfarë ti ushqej dhe tre vajzat e saj më të mëdha dhe largohet për tek shtëpia e saj. Kanë ecur me ditë. Njerëzit mundoheshin që t'i jepnin diçka për të ngrënë, derisa arritën te porta e shtëpisë së tyre. Ku mamaja dhe babai nuk ishin dakord, pranonin që t'i fusnin brenda dhe kanë fjetur disa ditë në sallonin e shtëpisë së tyre të varfër. Megjithatë,
Historia është është e suksesshme e kësaj sepse gruaje. Kjo më pas sepse ka më një pas karrierë profesionale. Kjo lind një histori të suksesi. Kjo nën që arriti të heq nga duart e një babai, themi gjakpirës, vrasës, një foshnjë të tillë, arrin që kjo foshnjë ta shkolloj dhe ta bëj një nga mjeket më të shquara sot në Arabi. Këto libra të princeshës Sultana janë të gjitha të mbushura me histori që të lëmë pa fjalë. Nuk është një histori në lidhje me gratë, por është një histori midis burrash tek e fundit, kjo që do të tregoj tani që prapse prap më bën shumë përshtypje dhe do të di çfarë ndodh në përgjithësi. E kanë fjalën për historinë e një prej djembe të familjes mbretërore, i cili dashurohet nëpërmjet me një imazhin, me një vajzë e cila ishte e bukur në fakt, ishte e pashme, të cilën prindrit ishin dakord ta këmbenin, pra të hepnin një burri në këmbim të peshës së saj në Flori. Pra do paguaj Floria, isa që ishte pesha, kësaj që ishte dhe e bëshme pak, dhe mund ta merrte për burg. Biseton me teatrin, i cili kishte të gjitha mundësitë financiare për ta bërë këtë gjë. Babai nuk pranon sepse ma gjepset vetë mbas kësaj vajze dhe me kushtin, me pretendimin që kjo vajzë ishte 2 vjet më e madhe se djali, ai martohet vetë me këtë kundrejt peshës në Flori. Është një histori e shkëputur në fakt apo në Arabinë Saudite këto gjëra janë të zakonshme? Në fakt këto janë gjëra të zakonshme që në Arabinë Saudite njerëzit e pasur arrin gjithçka që zbëhet, bëhet, të themi. Blejnë gjithçka, edhe të pamundur ne bëjnë të mundur. Por edhe në këtë histori, pjesë e protagonizmit të kësaj që ju rrëfyet shumë bukur, është po vllai princeshës Sultan, Aliu është. Aliu është babai i cili ka një djalë me një nga martesat e tij, sepse ka disa martesa, një djalë shumë simpatik, të cilit i kishte rënë në dorë një fotografi e një vajze të bukur, jo nga Arabia Saudite. Pra është sërish vllai i princeshës Aliu, për cilin kjo vazhdimisht ankohet. Ankohet dhe e rrëfen historinë e Aliut dhe Aliu arrin deri në atë pikë sa ishte kaq e madhe pangopësia e këtij njeriu të lik, në të tëra planet, sa arrin që i biri, një nga djemt e mëdhenjtë të familjes të Aliut tani, ta braktisë të jatin dhe ai nuk ndjen mëshirë as për këtë gjë, por i merr atë që ishte dashuruar, themi, nëpërmjet fotografisë i jati dhe e bën këtë këmbim. Le të flasim dhe pak. Me keqja ndodh që vetë princesha për këtë vajzë nuk ka respekt, sepse në të gjitha takimet që ajo ka pasur me këtë vajzë, i cila është këmbyer me Florin dhe këtë Florin i ka marrë në dorë familja, cila ka rregulluar jetën, prindrit e saj kanë bërë shtëpi, vëllezër të janë shkolluar dhe, pra ajo e ka shitur veten në një lloj kuptimi tek vllai i princeshës. Ajo thot, unë nuk jam fare e kënaqur, edhe se vllai im thot e ka këtë dhe se familja e saj thot është rregulluar, sepse mënyra se si ajo familje u rregullua ishte një mënyrë turpshme, e shiti vajzën dhe ajo thot është krenare që është një nga gratë e Aliut dhe është e pasur. Pra edhe këtu në këtë segment të rrëfimit të princeshës, ajo nuk është dakord me dy momente. Me momentin edhe të zgjedhjes që bëri Aliu duke i marrë dashurinë të birit, por dhe zgjedhjes që ka bërë vetë gruaja, sepse në fakt, me që tregon princesha në këto libra, gratë nga njerë janë vetë shkaktare të problemeve të tyre dhe ndoshta këtu është rasti për të folur pak për njërën prej vajzave të princeshës e cila është bën zgjedhjen e saj duke pranuar të jetën ështëruar. Duat lexoj një fragment praktikant e fej, amani. Jo vetëm, shumë më tepër se ka. Duat lexoj një fragment që si tush për ta qartësuar pak fëmija imi tretë, pra kjo është ajo ka një djalë dhe dy vajza, njëra prej vajzave jeton në Evropë, sepse nuk e dyron dot trysnin në Arabinë Saudite, ndërsa e treta ka zgjedhur që të jetë jo vetëm e mbuluar. Fëmija imi tretë, thot Sultana, më e vogla, Amani, duke i se ishte rritur nga klerikët më fanatik, dhe jo nga mamaja e saj mundi hapur. A e kërkon që çdo grua të jetoj në regullat strikte të burit, pra jo vetëm ajo vetë, por e demonstron edhe këtë dhe për të tjerat. Pretendon se e shion kurorën e diktatorit mbi kryet e shoqit. Por tek sa i shoqi në fakt ka një avantazh me sa duket sepse i shoqi është një burr paqësor, nuk e dhunon. Por tek sa i shoqi i saj është një diktator dashamirës,
në rregullat e të cilit është e lehtë të jetosh, e kam pyetur shpesh ti me bi, se do t'i pikonte në zemër për liri, nëse ai do të kishte qenë një burr i dhunshëm. Do ta mbante larg familjes, do të merrte një grua të dytë apo të tretë, apo do t'i kërkonte divorcin bashkë me kujdestarinë e plotë të birit, Kalidit të vogël. Sigurisht unë dhe Kerimi, pra është i shoqi, do ta mbronin vajzën tonë nga një fat i tillë, por shumë gra të reja në mbretëri nuk kanë një mbrojtje të tillë. Sidoqoftë, asgjë nga ato që unë them s'mund t'i hyjë amanit në kokën e saj të mbushur me ide kundër liris gruas. Pra, vetë gratë atje nuk janë të gjitha të vetëdijshme me sa duket dhe kundër liris gruas ata bëjnë atentate. Amanin do ta shifja që fmi në 2-3 detaje dhe më pas do të thoja se si ka ndikuar e jema princesha Sultan në evolimin e vajzës së saj, në këtë që lexuat ju art. Amani kur ka qenë fëmi, para adoleshencës, ka bërë një udhëtim me familjen e ngushtë, me Kerimin, në Mek. Udhëtimi në Mek e bëri që të jetë, do të thënë, të vendos, të jetë një praktikant e feje. Me gjithë përpjekjet e princeshës, po dhe të Kerimit, sepse dhe i shoqi i princeshës Sultan është i shkolluar në Angli, në një nga universitetet më të mëdha të Anglisë, dhe është mendje hapur, një njerëz që ka mbështetur me ndonjë incident gjatë jetës të tyre, por e ka mbështetur dhe mbështet sërish princeshën, u munduan që vajzës t'ja bënin të ditur se në çfarë rrugë po shkonte. Duke parë të mirat që ka dhe feja, sepse edhe në të katëra librat princesha deklarohet hapur pro fes myslimane, duke thënë që nuk është feja myslimane, ajo që i bën gratë të vuajnë, por janë praktikantët ndonjëherë të egër. Të vim të ky personazh, që është personazh të jetë interesant, vajza Amani. Amani martohet sipas rregullave, nuk pranon kur ta shoh të shoqin, qoftë dhe në fotografi. Megjithse i jepen të gjitha shanset nga jema mendja hapur, e cila deri në ato momente ka dashur, domethënë, të bëjë një revolucion në jetën e gjithë grave, jo më të vajzës. E ka mbështetur edhe në dëshirën e saj për të mbrojtur kafshët, sepse Amani i don shumë kafshët. Madje një histori shumë e bukur në librin e dytë e Amanit është kur ajo nëpërmjet mbrojtjes që donte t'i bënte kafshëve, arrin deri në një pikë sa gjen një strehës në një nga të afërmit e familjes mbretërore, strehës të fëmijëve, të cilët merreshin dhe blieshin në vendet e lindjes të mesme vetëm për t'u përdhunuar nga i Zoti i shtëpisë. Dhe kjo, domethënë, kjo është nga ato histori të cilat e bën Amanin të mendohet për çka, si e kishte parë këtë burr, sepse gjithmonë burrin e shtëpisë ku bëhet vizita dhe ajo donte mbrojtësa kafsh që ai kultivonte, në atë, domethënë, që riste, më falni, dhe lulet që ai kultivonte në kopshin e tij, të mrekullueshëm, ajo gjen një strehës, një shtëpi të braktisur, ku atje riteshin vetëm fëmijët e moshës së saj. I lutet jemës që t'i marrin dhe vërtet ndodh një gjë mrekullueshme, ato arrin t'i marrin këto fëmijë, t'i shpëtojnë, megjithë dëshirën për t'i shpëtuar përfundimisht nuk arrin dot, sepse bjen në konsensus buri i familjes me Kerimin dhe fëmijët rikthehen, por kjo ishte një nga dhimbjet më të mëdha të princeshës, por dhe të Amanit. Pra aty merr goditjen e parë që jo gjithçka që thuhet për fen, edhe këta burra praktikantë të fesë, mund të jenë ashtu të mirë, ashtu paqësor, ashtu, domethënë, idealist si i don vërtet feja. Por evolimi i Amanit ka ndodhur edhe në momentin kur princesha dhe Kerimi vendosin që ajo të shkollohet, sepse Amani donte të shkollohej deri në një farë moment dhe donte thjesht të martohet. Po, nuk i interesonte. Megjithatë princesha këmbgul dhe ajo mbaron shkollën. Nuk pranon të punësohet, sepse të punësohesh do të thotë të dalësh në jetën sociale dhe ajo pranon të ishte gruaja e një burri. Por pa hyrë në detaje të mëtejshme, domethënë është e rëndësishme të themi që një pjesë e grave atje janë vetë të me paragjykime, por ka ndodhur mrekullia, ka ndodhur mrekullia me vajzën e saj. Ajo arrin në fund që të kuptoj se çka bër dhe të i bashkohet idealit të tjemës dhe të disa grave të Arabisë Saudite për të mbrojtur të drejtat e grave. Dhe kjo është sukses. Dua të qëndrojmë në një moment që ju e prekët shkarazi, thatë që midis sultanës dhe të shoqit, pra Kerimit, është një marrëdhënie ideale, me gjithë disa momente të vogla
problematike që janë? Në një moment të jetës të tyre, ashtu si ndodh me të gjitha familjet, jo vetëm mbretërore, por edhe familjet normale, burrat në një moment vendosin të rimarrin një grua të dytë, të tretë deri në një grua të katërt. Në këto raste i kërkohet mendimi gruas ekzistuese? Jo, thjesht i lajmërohet, dhe kjo varet në bazë tipologjisë dhe shkollimit që ka një burr apo të standardit, të standardit ekonomik, sepse një burr i cili duhet ta mbajë gruan në të njëjtën shtëpi, i vjet në djeni që të ketë një pozicion tjetër dhe gruaja e dytë, në këtë rast ndërtohet një pallat tjetër mbretëror. Dhe e dini se çka bërë princesha Sultan? Arrin të organizoj largimin e saj nga Arabia Saudite, që një grua të marrë 3 fëmijë dhe të largohet në një drejtim të paditur, duke mos i thënë askujt që përshkon, por duke përdorur njeriu më të besuar të shoqit, dhe pa i thënë se ç'do të bënte. Duhet kerimin a prejt në aeroporti, thot princesha, merë fëmijët dhe largohet sërish fillimisht në Angli dhe më pas në rezidencën e saj në Francë. Kerimi arrin të kuptoj që, më thëmë, princesha nuk e pranon të dot këtë gjë. Dhe me të gjitha përpjekjet, që kanë qënë të vazhdushme, por jo dhe të leta, arrin t'i mbush mëndje dhe të kryoj pashe. Dhe pashe a me styre është diçka shumë e bukur, sepse në momentin kur vendos princesha të rikthehet sërish në Arabin Saudite, a i betohet para Kuranit. Në të mirë dhe në të keqë, ne do t'jemi si jemi vetëm bashkë. Dhe mbështet princeshën edhe në momentin kër ajo ka nevojë për një ndërhyrje kirurgjikale. Pra princesha nuk mund të lindë më fëmijë. Ja, jep lejen. Jo vetëm jep lejen, por mundëson një ekip mjekësh nga Anglia të vinë dhe të operojnë princeshën Sultan, që në më thënë ajo kishe nevojë për një ndërhyrje kirurgjikale, dhe pas kësaj ndërhyrje, ajo nuk mund të lindë më fëmi, dhe me gjithë se aji nuk do të ketë vetëm 3 fëmi, dhe nuk do të kishtë më fëmi të tjerë, aji e pranon që në të mirë dhe në të keqë do të jetë vetëm e princeshën. Madje dhe një inisiativat e sotme që ajo ka në vitin 2014 për ngritjen e fondacionit në ndim të grave të cilat duhet të arsimohen, kerimi është nga njerëzit mbështetës, jo vetëm financiarisht, por edhe emocionalisht të princeshës. Ka një term që e kam hasur shpesh në libër dhe më ka bërë përshtypje që është kujdestari. Pra çdo grua në Arabinë Saudite ka një kujdestar, që mund të jetë babai, burri, mund të jetë fëmia 10 vjeç, nëse ke humbur bashkë. Po, do doja informacione pak më të hollësishme në lidhje me prindin e kësaj. Kjo është termi kujdestarit vërtet, princesha... Për qëfar vendos a i për atë grua? Për gjithshka, për gjithshka. Madje i ka në dorë dhe jetën e gruas. Nëse kujdestari i një gruaje nuk ndodhet për momentin, dhe jo ka nevoj për një operacion, për një ndërhyrje kirurgjikale, për të shkuar deri tek mjeku, që e themi gjërat më të rëndësishme, shpëtimi i jetës të një gruaje, nuk ka të drejt as i biri dhe as i jati, të japi leje që të kurohet vajza. Ndërkohë që kujdestari ka të drejtën të thotë po ose jo? Po. Dhe mund të thotë që jo, nuk duhet të vizitohet gruaja. Dhe gruaja vdes. Dhe ka qindra raset të tila, por kujdestari ndo njëherë, kur gruaja ka... Në më thënë, kur gruaja ka humbur bashortin, kujdestaria mund të kaloj dhe të fëmija 10 vjeç. Edhe fëmija 10 vjeç mund t'i thotë nënës që jo nuk kam dëshirë që ti të kryesh x veprim. Kujdestari pengon gratë që edhe të punësohen. Sepse, një grua në Arabinë Saudite nuk mund t'i japë makinës. Ajo duhet shoqërohet gjithmonë nga kujdestari. Dhe nëse kujdestari nuk është i lirë për momentin që të shoqërohet që një grua të shkoj në punë, ajo nuk mund të dali. Edhe nëse arsimi për shumë vite është bërë i lejuar, jo i detyruar, i lejuar, që femrat mund të arsimohen, dhe edhe se kanë institutet e veta femrore, cila duhet të arsimohen, ato nuk kanë mundësi punësimi, sepse jo gjithmonë kujdestari është i lirë t'i shoqëroj, apo t'i lejoj, pastaj është një gjë tjetër, po edhe t'i shoqëroj që ato të shkojnë punë dhe t'vinë. Por, kjo gja i pengon edhe t'i shoqërojnë fëmijët e tyre për në shkollë. Pra do me thënë... Në mos gaboj kujdestari, pikërisht duke pas për asysh, rreziku në një kujdestari
Të hegër. Të hegër dhe që nuk mund parashikohet. Vajzat e princesës sultana kanë për kujdestar babain e tyre, pra për të qenë ai lirë për të vendosur ashtu siç duhet për jetën e tyre. Sigurisht, njëra nga vajzat e cila jeton në Evropë ka bizneset e saj, është madje princesha tregohet kaq gruaja e hapur sa tregon realisht edhe pyetjet e saj seksuale, pra më thënë ajo ka një tendencë për të qenë për të qenë në krahun tjetër. Ka është mbikëqyrësi i kësaj vajze vërtet në Arabi është Kerimi, megjithëse ajo vjen shumë rrallë, jep makinës pa vështirësi edhe se është themi në familjen mbretërore. Ma duke u maskuar, duke u veshur si djalë. Si djalë, po. Kjo është një detaj që dhe duhet ta sepse për ndryshe nuk do ta bënte dot. Sepse nuk do ta bënte dot, ajo maskohet, vishet si djalë, vetëm për t'i dhënë makinës. Është një vajzë e cila nuk pranon dot realitetin në Arabinë Saudite, e mbështet emocionalisht dhe financiarisht edhe të jamë në ndërmarjet e saj në ndim të grave, jo vetëm në Arabinë Saudite, por edhe jashtë në gjithë lindjen e mesme. Gjithsesi, unë mendoj që princesha sultan ka ditur të rrisë dhe të mbaj fort familjen e saj të vogël. Ajo ka një djalë të mrekullueshëm, Abdullaj. Abdullaj është një nga krenaritë e saj, sepse ka ditur të zgjedh vetë gruan që donë të marë, ka vetëm një grua, dhe vajza të shumë mirë, shumë mirë, dhe vajza e Abdullajt, që mban emrin e princeshës sultan, ka prirje altruiste. Dhe kjo gjë e emocionon çdo ditë gjyshe. Do bëjmë ndërprerje këtu zonja Tava për të ndjekur një rubrik të përhershme të emisionit tonë. Të dashur miq, le të ndjekim rubrikën e botimeve të reja dhe kthehemi sërish në bisedë në studio. Jam bia që gjithë një këtë dëshiruar. Tani ti e nëna ime, dhe askush do ta marr vesh. Çfarë është e drejtë dhe çfarë është e gabuar? Është e vërtetë që ndonjëherë njerëzve mund të duken e njëjta gjë. Në jetë ka çaste kur dashuria dhe faji takohen, por është mbreslënëse kur ajo ndodh në marrëdhënie me të qenit nën. Fetmia e Izabelës dhe Tomit ka një jehon universale. E si të mos mendosh se fetmia e tyre është e ngjashme me atë që jetojmë në ditët tona? Romani Drita midis oqeaneve e autores Stedman është hedhur në treg nga shtëpia botuese e Eugen dhe shqipëruar nga Gim Doksani. Në prag të marrjes së një vendimi që do të ndryshonte jetën, Alexis Fielding dëshiron të mësoj për të kaluarën e nënës së saj. Por Sofia e ëma nuk i ka folur kurrë për këtë. I ka treguar vetëm se është rritur në një fshat të vogël të Kretës përpara se të shkonin në Londër. Por kur Alexis vendos të vizitoj Kretën, Sofia i jep një letër për miken e saj të vjetër dhe i premton se ajo do ta ndihmoj të mësoj më shumë për të. Me të mbërritur në pllaka, Alexis mahnitet tek sodita të qytetit të ndërtuar mbi shkëmb, përballë ishullit të vogël e të vetmuar të Spinalongës, ish koloni e lebrozve të Greqisë. Më pas, ajo gjen Fotinin dhe më në fund dëgjon historinë që Sofia e kishte varrosur gjatë gjithë jetës së saj, historinë e stërgjyshes nga mamaja, Elenit dhe Tobijave. Historinë e një familje të përndjekur nga tragjeditë, nga lufta dhe nga pasionet. Ajo zbulon se sa ngushtë është e lidhur me këtë ishull dhe sa të përkushtuar janë banorët e ishullit në ruajtjen e sekreteve të tij. Romani Ishulli Victoria Hislop është përkthyer nga Platon Pulla dhe hedhur në treg nga shtëpia e botuese Toena. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, jemi duke folur me Vasilika Tafën për librat e princeshës, për ciklin e librave të princeshës sultana që është i te i mbushur me histori reale të grave në Arabinë Saudite. Zonja Tafa, ne jemi në fund të bibliotekës përsonte dhe ndoshta është momenti që të flasim pak për autoren, për shkruesen e këtij libri dhe marrëdhënien që u keni me këtë gazetare amerikane. Ishte befasi për ne si botues, kur në emailin e shtëpisë botuese vjen një email, cili për ne nuk do të thotë që ishte nga më të rrallët, por ishte shumë i veçantë, sepse
vetë Gjin Sason, pasi kishte marrë si detyrim çdo shtëpi botuese, dërgon kopjet e detyruara pas kontratës, ajo pasi kishte parë librat e botuar në Shqip, na bën një përshëndetje të jetë ngrohtë. Nga komunikimi i gjatë që kemi pasur për shumë vite tashmë, sepse u bën disa vite që librat janë në treg, unë them që Gjin Sason është një grua e rrallë. Ka ditur të gjëmtoj me kujdes këto histori të rralla, ka ditur të rrëfej, të themi duke hyrë thell emocionalisht brenda princeshës, por duke ruajtur dhe individualitetin e saj. Është një grua e bukur, e fort, që ka shëtitur thuaj se gjithë botën, që e njef shumë mirë Shqipërinë. A, njef Shqipërinë? Njef shumë mirë Shqipërinë. Më shkruante në emailin në një nga emailet e fundit ku thonte unë ju adhuroj vetëm për diçka, pasi kam shëtitur dhe kam kuptuar se çdo të thotë ndonjëherë të keq përdorësh fen, ju adhuroj që ju keni një bashkëjetesë të mrekullueshme fetare dhe sigurisht u ndjeva mirë. Sigurisht është një grua e zgjuar, diti të rrëfej emocionalisht, ditit për cjell botës emocionet pozitive, por edhe ato të cilat duhet të arri një pjesë e shoqërisë të Arabisë Saudite, por ditit të trokas, them. Kjo grua din të trokas në zemrën e çdo gruaje edhe në botën e qytetëruar. Fakti që librat e saj janë të mirëpritura në shumë gjuhë të botës, të përkthyera në shumë gjuhë të botës, ajo është një grua e zgjuar e cila kthen çdo lloj mesazhi që merr, edhe mesazhe emocionale për shkrimin e librave, por edhe mesazhe kritike. Gjin Sason është jeton larg, shumë larg në Amerikë, në Filadelfia, por din të jetë prezente në shumë shtetet botës. Nëpërmjet intervistave, nëpërmjet mesazheve, dhe është shumë afër princeshës. Ka arritur të marë princeshën dhe të hyjë edhe në detaje të cilat rrallë do t'i merë të vesh edhe një bashkëpunëtore afërt. Në një komunikim të afërt me princeshën, kur kam dashur të di një detaj e kuriozuar nga historia e princeshës, ajo thot, do t'a pyes princeshën Vasilik, a doan ajo t'a tregoj këtë detaj dhe dini se shumë ka treguar? Tha po, mund t'a rrëfesh. Dhe fakti që ajo më thot mund t'a rrëfesh, unë jam e gëzuar që e tem në emisionin tuaj. Thotë, në momentin kur kanë qënë prezent në shtëpin time, këtu në Filadelfia, princesha thotë zëmërojt me kerimin një moment. Sepse, aji nuk e dëgjoj për të marë, do të thënë, si është një marë dhënje ngusht midis një buri dhe një gruaje, dhe shkoj thot dhe princesha u ngrit e revoltuar, sepse ka një tip shumë sensibër, ngrit dhe impulsive, e mori vetë thot atë që donte, por e dini si ishte pajtimi, a i vrapoj në përshkallët për ta përqafuar dhe ta puthur fort. Këto janë detaje që nuk ndodhin asë njëherë në një vënd si Arabia Saudite, sepse gruaja përdoret si një mjetë, jo si një partnere. Ajo ka ditur të ndërtoj me kërimin, thot, një raport afeksioni të jashtë zakonshëm. Ka ditur të jetë një grua e ndryshën së gratë në vëndin e saj. Në të tëra plane. Janë botuar, është botuar trilogia me historin e vetë princeshës, u botua libri 4, që tashmë kjo del jashtë, shpizet regon histori suksesi, si që quen ajo të granëve të ndryshme të dhënuara, por që ja ka ndalë të, jo vetëm të mbjetojnë, për dhe të ndërtojnë karirën dhe të ardhën e tyre. Mbaroj, ka që historia? Jo, në fakt edhe për mua ishte një befasi, para pak ditësh, Gjin Sason më shkruan, Vasilik, nuk do të komunikojmë pak më rallë, sepse unë jam duke shkruar librin e 5 të princeshës. Ajo nuk zbulon. Dhe kjo është një befasi. Ajo nuk zbulon enda asgjë? Asgjë nga se për që fajnë do tjetë kjo libër, sepse është ende duke shkruar. Gjithësësi, princesha, edhe në përmjet intervistës të Gjin Sason, por edhe në përmjet e-maileve që ajo dërgon, ka një adhurim për mënyrën se si librat e saj priten në vëndet të ndryshmet botës, dhe kjo adhurim ndodhë edhe për Shqiprin. Zonja Tafa, ju falenderoj që ishtë në bibliotek. Falenderoj unë që pëtë prezent për teleshikusin tua e këto libra.
Dashur miq, kjo është biblioteka për sonte. Folëm për histori të vërteta duke dëshmuar se nga njerë në libra e vërteta është aqë forë dhe aqë fuqishme sa ja te kalonë në gjdo të rillimi. Folëm pra për librat, ciklin e librave të princeshës botuar në Shqip nga shpia botuse Ombra. Ju falenderoj të gjithve që na keni ndjekur dhe ju kujtoj takimin pasardhës, deri atëherë, mirupafshim.